Ja, se tani sa do. Na le pak pa po se më kanë orë Ah, më ma mirë. klauët, nga të push. A je mirë? Hajde po po. Qa, a je mirë? Po mirë je ti je juani. Rriti që të që mirë. Hajde, hajde, hajde. Shkon të ta. O ti po, që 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 të je. O ti bra. Komanova, ma të të. Ërë, Kumanova sikur. A ke mos kallabllak, ku je martu dorë. Po zë të. E martu, ja martu veç me gru vetë. E, po po jam, qëre ku duhen njerëz, qëre ku der shqiptar. Krejt trujet shqiptore po bashku. Këtë pa bashkuar inshallah. Ju lumë. Ma kllau çka ka Kumano. O vallahi Kumano janë të të mia po shqiptar. Se kam emocione, babash po vjen qoki. Gjuje këtë si. Po. Duhet ditë. Edhe a keni rrugë. Kadal, kadal. Çka keni punë? Mirë, mirë. Ku ko shqiptar? Ja vjesha të mirë. Inshallah e zhën qiell. Po më dëni edhe të dëshmëri që po më dëni, po më respektoni. A u din Jezus e në orën gjaj. Jo, e miro. Ti me rrimë dur xhepa ti. Po miro. Po mos suma ka pos do të jemi për ditë po bosh. E bashka po ma vjedh moni. E kanë kap megllat, e kanë kap shash. Vesh dur xhepa i ka. Me është me lungë ky jaroni. Po vallahi s'po kam gjora, se shtaf të po Vallahi, po po kam që gjora të pa do të do. Ja, Se për ditë mal do me hitë mal do ma po Do do. do do dam aty. Se rosha keni mund jo. Po, e zhgërë. Vallahi mirë që do në maklaudin, po. Po, po, E po. kërkuj mator që të flas të mishe. E musha mirë të E musha mal me shku. Hajde ma ngat nena pak. Kja unë fjallën ka pak. Ajde të kloshën më klaudin. A për përsimi. A për shebe, baba. Gjak shqiptarë që janë, originala, të mirë, nuk ka me ta. Po jam njeri pozitiv që shkrepi pozitivitet, ka të shkoj edhe po më dëjnë. Ta për dëshmoj se njeri i mirë shkon me po njeri e mirë, mos harroni. Hojni dhe hojnin. Po të one vetëm njerëzit e mirë, i qëni lumni Allah i kosovë. Vesh njerëz dambël. Tamël. Të ti vi njerëz punëtor edhe të punëtori vi. Po jeta është shumë e shkurt. Do të me hongër në mënyrë më të mirë me rënu. Mas të mirë me djehen, se djeja veç Ka ecë. histori ka ecë. Të shijojmë minutin. Minuti është i madh me shfrytëzu për të mirë, se jeta është kalu se shumë e shpejtë. Sikur qiri, kur dhizën, ai dikur soset, çdo fillim ka mbarim. Unë e pa të kallzoj, me fol deri në capa, kam çka me fol, për vllazëri se këta ku më në vetë. Kur farzori s'kan pas për çfarë romën po. Vesh për qef. To me pare se ne pagu, nuk ka pare që e pagu që që farë respekti, këtë farë pume. To është një lumi Allah me ka dhonë, po unë jam të tu që nuk pa muj m'ja kthy s'ta meritania. Jo, bre.